Përshëndetje! Përshëndetje! Si je? Ua, sa isha të bërë me motrën. Po ku je? Jam në autobus. Në autobus? Po zemra vogël. Atëherë, ajo është Rajna, apo jo? Po, Rajna. Rajna si je? Si je? Arditi, mam. Ua, isha t'i tregu motrës që vuri durt të bua lutje që të vire televizo. Besoj po më dëgjojnë edhe në autobus tani, po? Po patjetër të dëgjoj, po tani po vjen stacioni që do të zbres. Atëherë, të ka zënë vapa, po? Jo, më emocione. Kam shumë vite që blej Telebingo. Vërtet? Ja, okej. Ua. Uh, erdhi stacioni apo të vazhdojmë? Ja, erdhi. Erdhi stacioni, të zbresim. Përshëndesim të gjithë udhëtarët që janë në stac në autobus. Po ikim te xhaxhi Rajnës. Okej. Zbresim. Ua. Qa ku që të Ja, zbritëm. Zbritëm. Okej. Tani besoj jemi nuk na dëgjon njeri, po? Po, Ose vetëm disa udhëtarë që kalojnë. S'ka problem. Rajna është një fëmijë e ardhur në jetë mbas 20 ditësh martesë. Ta kesh me jetë. Faleminderit shumë. Ju si e keni emrin? Margarita. Margarita. The që ke 20 vite që luan me Telebingon, po? Qysh se ka ardhur Telebingo, vetëm ndonjëherë një bilet, një numër fati. Okej. Rajna, puqe pak mamin. Rajna. Puqe pak mamin. Puqe mamin. Okej. Bravo. Dhe mami do të të bëjë një dhuratë shumë të bukur, sepse mamit i ka rënë rroga Telebingo. Ua! Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mami fiton rrogën Telebingo! Shumë faleminderit. Më xhaxhi faleminderit. Thank you, thank you. Ja kush rroga Telebingo! Shumë faleminderit. Ua, shumë faleminderit. Ta kam dhuruar të të u lutë bashkë me vajzën. Faleminderit. Në Tiranë rroga Telebingo! Shumë faleminderit. Ta gëzosh! Ju lutë Zoti respekte pa fund për të gjithë ju. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe do shihemi. Do vi bashkë me Rajnë. Bravo, e mirëpresim me shumë dashuri. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim, mirupafshim, mirupafshim.